Për momentin nuk do të ketë asnjë ndryshim në skemën e tatimit mbi të ardhurat personale, kështu ka deklaruar sot zëvend ministri i financave Erjon Luçi gjatë një konference për shtyp. Ai ka sqaruar se ekziston një draft sa i përket një përqasje të re të tatimit mbi të ardhurat personale, por ai ende nuk është në fazën e vendimarrjes. Sipas tij, nuk ka asnjë vendim dhe asnjë plan për ndryshimin e tatimit mbi të ardhurat personale, ndërkohë që ka shtuar se qeveria do të vijojë marrjen e masave shtesë për të luftuar evazionin fiskal. Duke marrë shkas nga diskutimet e ditëve të fundit mbi tatimin e të ardhurave personale, do të shëronim të sqaronim publikun së pari që nuk ka ndryshim në skemën e tatimit të ardhurave personale dhe nuk ka asnjë plan për ndryshimin në këtë drejtim të skemës. Reforma për sa i përket politikës së taksave tashmë ka përfunduar në përputhje me premtimin elektoral dhe programin e qeverisë. Tashmë fokusi kryesor për zgjerimin e të ardhurave do të mbetet lufta kundër informalitetit dhe evazionit fiskal, për përmirësimin e eficiencës dhe administrimit tatimor dhe doganor. Në mes të korrikut janë mobilizuar në të gjitha qytetet 500 punonjës të rinj pranë drejtorisë përgjithshme të tatimeve, me synimin kryesor ndërgjegjësimin dhe parandalimin evazionit fiskal dhe informalitetit. Kjo i paraprin një aksioni më të gjerë të luftës kundër informalitetit, që përfshin një paketë të plot masash që do të prezantohet shumë shpejtë.